na ndajnë vetëm 4 ditë nga zgjedhjet e 30 qershorit. Të majtët thonë ka zgjedhje, ndërsa të djathtët thonë jo. Por ajo që bie në sy është fakti se në këto 28 vite demokraci në Shkodër në kohë zgjedhjesh nuk shohim të vendosur flamuj partijak apo postera të kandidatëve. Star Plus do të bëjë një vëzhgim në qytet. Si shihet edhe nga pamjet në qytet, nuk ka të vendosur asnjë flamur partijak apo poster të kandidatëve për kryetar bashkie. Ndërsa në vitin 2015, kur u mbajtën zgjedhjet lokale në Shkodër, kandiduan kryetari aktual i bashkisë Voltan Ademi për ballkët i bashdarit. Në atë kohë, sheshet dhe rrugët të qytetit u pushtuan nga flamujt e partive dhe posterat e kandidatëve. Po çfarë mendojnë qytetarët të cilët nuk shohin të vendosur në qytet asnjë flamur partije apo postera kandidatësh? Ç'a duan postër partita? E luft partish, Shkodra ka shku sa të më tërë, me ta në më shpjet. Mira është që s'ka. Normal, gjithë kush ka atë mënimin e vetë, si kam përqy kur. Po me votu, nuk votaj. Shkodra është qytet demokratik. Posta nuk e kur nuk ka qitë kandidaturë partijës demokratike, s'ka si me qitë atë e postat kur një. Pa ta din ata, s'te si kanë menos. Nga këtë vishgjim yni, me shumë se sa një atmosferë zgjedhjesh, të duket një situatë pasigurie. A do t'japin zgjidhje, zgjedhjet e 30 qershorit, kjo mbetet për t'u parë. Për Star Plus, Mirsad Rakaj.